Rikthehemi në këtë hapësirë të mirëmëngjesit të nderuar televizionistë, që kemi thënë në hapje, ne do flasim për javën e frankofonisë që ka nisur më datën 18 këtu në kryeqytet. Jam në studio me Anita Schlüter, zëvendës ambasadore në ambasadën e Zvicrës në Kosovë. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët në studio. Florence Nikolic, këshilltare për bashkëpunim dhe veprimtari kulturore në ambasadën e Francës në Kosovë. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët. Good morning. Laure Guillou nga Aleanca Franceze. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët, Laure. Edhe Fikrije Pllashniku Tetaj, sekretare e përgjithshme e Departamentit për Kulturë dhe Veprimtari Kulturore, e cila sot do të ketë një rol të dyfish, sepse do na ndihmojë edhe me përkthtimin. Mirëmëngjesi, Fikrije, mirë se erdhë. Mirë, tash ka një 3 ditë që ka nisur java e frankofonisë me datën 18, sigurisht është një bashkim i përveç ambasadave dhe faktorëve të tjerë për të organizuar javën e frankofonisë. Nisim me Zëri Nikolic. C'est sûrement une coopération non seulement entre ambassades mais aussi d'autres institutions. Est-ce que vous pouvez nous dire quelque chose? Très bien. Déjà, merci de nous recevoir. Je rappelle que cette semaine de la francophonie est un temps fort pour nous francophones. Përkujtoj, do më thoni kujtoj faktin se kjo javë e frankofonisë është një aktivitet shumë i rëndësishëm për neve frankofonët. Célébré sur 50 continents par 80 pays, soit 274 millions de francophones. Java e frankofonisë festohet nga 80 shtete, 274 milion frankofonë në për 5 kontinentet e botës. Et quand je dis événement important pour nous, les francophones, j'y inclus bien évidemment le Kosovo, qui est membre de l'Organisation internationale de la francophonie depuis 2014. Kur përmend se kjo javë është e rëndësishme për neve frankofonët, në frankofon kësaj here janë përfshihet edhe Kosova, e cila është antare vëzhguese e Organizatës Ndërkombëtare të Frankofonisë që nga viti 2014. Une organisation internationale extrêmement importante, puisqu'elle promeut la langue française et la diversité culturelle et linguistique. Organizata Ndërkombëtare e Frankofonisë është një organizatë ndërkombëtare shumë e rëndësishme, pasi që promovon diversitetin kulturor dhe gjuhësor. Elle promeut la paix, la démocratie, les droits de l'homme. Promovon paqen, demokracinë, drejtat e njerit. Et elle mène aussi des actions dans le domaine de l'éducation, de l'enseignement supérieur et également dans le domaine du développement durable. Dhe njëkohësisht udhëheq apo organizon aktivitete të ndryshme në arsimin e lartë, por edhe në zhvillimin e më të tjeshëm. Alors nous sommes ravis que le Kosovo fasse partie depuis 2014 de cette grande famille de francophones. Et je tiens à dire que faire partie de cette famille de la francophonie, ça ne signifie pas nécessairement avoir la langue française comme langue principale, mais avoir cette langue en partage. Et je dois dire aussi que la francophonie, c'est avant tout un réseau. Et c'est parce que c'est un réseau qu'aujourd'hui des artistes francophones sont venus au Kosovo. Dua të rikujtoj edhe një herë faktin dhe të ju tregojmë se jemi shumë të lumtur që Kosova bën pjesë në këtë organizatë ndërkombëtare të frankofonisë, në këtë rrjet të gjerë të vendeve, e cila e ka nuk e ka frëngjishtën si gjuhë anëtare, mirë po megjithatë e ndan. Është gjuhë që mësohet në Kosovë. Kjo tregon rëndësinë e ardhjes në Kosovë të artistëve të ndryshëm frankofon. Frëngjishtja absolutisht është gjuhë e damave, gjuhë e rëndë, gjuhë e bukur. Le français c'est une langue de dame, une très belle langue. Merci beaucoup. Faleminderit. Një trëndafil i kuq varur në sakon e francezës, ndërkohë një flamur ose një simbol i flamurit tek zvicrania Anita. Une rose sur ta veste à toi et un drapeau sur la veste de madame Anita. Besoj ka një bashkërëndim edhe të punëve edhe të i keni ndarë, besoj të gjitha gjërat për javën e frankofonisë. Il y a une coordination entre les ambassades. Cili është roli i ambasadës zvicrane? Quel est le rôle de l'ambassade de Suisse dans l'organisation de cet événement? Merci beaucoup. Oui, la Suisse participe toujours, si possible, à la semaine de la francophonie. Faleminderit shumë, po Zvicra zakonisht merr pjesë në organizimin e javës së frankophonisë në Kosovë. Le français est une de nos 4 langues nationales. Gjuha frënge është një nga 4 gjuhët tona kombëtare. Alors pour nous, c'est important de participer à cette semaine et aussi de montrer cette diversité de la francophonie. Për ne është shumë e rëndësishme të marrim pjesë në këtë aktivitet dhe të tregojmë lloj-llojshmërinë, diversitetin që kemi.
E kuptoj. Mirë, kalojmë tash tek Aleanca Franceze. Laure Guillou gjithashtu ka një rol në javën e frankofonisë. Laure Guillou a aussi un rôle dans la semaine de la francophonie. Si të duket deri në këtë ditë kur po flasim? Comment ça se passe? Dita e tretë, 18, 19, C'est 20 le e 4. le quatrième jour. Comment ça s'est passé la semaine? Ça s'est très bien passé, ça a très bien démarré. Gjithçka ka shkuar mirë, ka filluar mirë, po ashtu? Et on est impatient de faire découvrir au public l'ensemble des activités qu'on organise donc, avec tous les partenaires cités précédemment. Me padurim e presim momentin të shpalosim pjesën tjetër të aktiviteteve që I kemi organizuar me partnerët që tani më u përmendën. Et pour l'Alliance française, c'est un événement qui est particulièrement important puisqu'on fait partie d'un réseau mondial réparti dans le monde entier et qui a pour but de proposer des cours de français à tous les publics. Java e frankofonisë është një aktivitet më rëndësi po ashtu për Aleancën Franceze. Aleanca Franceze bën pjesë në një rrjet të gjerë botëror të aleancave që ka për qëllim promovimin e gjuhës frenge. Et de promouvoir également les cultures francophones et la diversité culturelle. Njëkohësisht promovimin e kulturës frankofone dhe llojshmërinë kulturore. Bukur. Mirë, populli shqiptar është I mishëruar me popullin francez, me popullin zviceran, sigurisht. Po thuaj se tashmë I kemi të njohura të gjithë, jo vetëm kulturën, filmat, muzikën, gjithçka artin e këtyre vendeve. Les Français et les Suisses également, donc il y a eu plusieurs J'espère que cette amitié suscitera plus d'intérêt pour la langue française. Shpresojmë që kjo miqësi, ky mishërim do të dërgoj drejt mësimdhënies gjuhës frenge më shumë nga ana e. Unë për vete kur kam qenë në shkollën e mesme e kam mësuar gjuhën Quand j'étais au lycée, moi-même, j'ai eu des cours de français. Krahas anglishtës se kemi pas dhe Alors, vous êtes la bienvenue à l'Alliance française pour enrichir. Mirë mirë se ardhëm në Aleancën Franceze për të pasuruar edhe më tej gjuhën frenge. Je voudrais aussi remercier le ministère des Affaires étrangères kosovar qui nous a rassemblés et fédérés, nous francophones, autour de cet événement. Do dëshiroja të falenderoja Ministrinë e Punëve të Jashtme të Republikës Kosovës, e cila na ka bashkuar dhe udhëhequr neve frankofonëve prezent në Kosovë rreth organizimit të kësaj ngjarje. Remercier la Philharmonie du Kosovo qui joue un rôle très important dans cette semaine de la francophonie. Orkestrën dhe Filharmoninë e Kosovës që luan një rol shumë të rëndësishëm në këtë javë të frankofonisë. Les municipalités de Pristina et de Leposavić pour leur Komunën e implication. Prishtinës, Leposavicit për implikimin e tyre në organizim. Les autres pays membres de l'Organisation internationale de la francophonie, Antarët nos amis tjerë. suisses, le Luxembourg, le Canada, la République tchèque, la Belgique, et aussi l'ensemble des professeurs de français, qu'il s'agisse des professeurs du département de français de l'Université de Pristina ou dans les établissements scolaires de Prizren, de Pristina, de Zvečan, de Vuštri et tant d'autres, et également les professeurs de l'Alliance française. Tous ces enseignants au Kosovo sont les artisans de la francophonie. Falenderoj vendet anëtare të organizatës ndërkombëtare të frankofonisë prezente në Kosovë, siç është Ambasada e Zvicrës, Ambasada e Luksemburgut, Ambasada e Kanadës, Ambasada e Republikës Çeke, zyrën diplomatike belge, mandej profesorët e gjuhës frenge, në Prishtinë, në Zvečan, Prizren, Aleancën Franceze, profesorët e Aleancës Franceze, të cilët janë faktor me rëndësi në zhvillimin e mësimdhënies dhe mësimdhënies së gjuhës frenge në kuptoj. Kosovë. Sonte është hapja zyrtare e javës së frankofonisë. Besoj Anita dhe mund të inkuadroheni të treja për të na treguar Ce çfarë soir, do c'est të l'ouverture officielle de la semaine de la francophonie. Vous pouvez, voilà. Alors avec la Philharmonie du Kosovo, donc ils vont jouer des œuvres d'artistes français et luxembourgeois. Alors pourquoi luxembourgeois? Parce que nous avons aussi une artiste luxembourgeoise qui viendra se joindre aux musiciens de la Philharmonie et sous la direction d'une chef française. Et cet événement de ce soir, il est aussi à l'image de ce réseau de la francophonie, c'est-à-dire une création, un partenariat entre francophones, et même si on ne parle pas tous la langue française, on est ensemble, et c'est ça le réseau de la francophonie. Sonte do të bëhet hapja zyrtare me orkestrën e Filharmonisë Kosovës të udhëhequr nga dirigjentja franceze Nathalie Marin, mirë po me muzicianë të tjerë të ftuar, njëkohësisht një pianiste nga Luksemburgu, do të luhen vepra të kompozitorëve francez edhe zvicer edhe luksemburgez,
Kjo ngjarje natës së sotme tregon më së miri, ilustron frymën që rrjeti I frankofonisë, I vendeve të frankofonisë ka bashkëpunimin në mes artistëve të ndryshëm, edhe pse nuk flasin të gjithë njëjtën gjuhë, frëngjishtën këtë. E kuptoj. Duhet të ketë qenë I kushtueshëm si manifestim, sepse është një javë ngjeshur me aktivitete kulturore. C'est un événement qui contient beaucoup d'activités. Ça a dû coûter, peut-être, voilà. Ça a dû avoir un coût. Mais nous avons... Vous pouvez... oui, oui, bien sûr, ça a des goûts, mais comme on se rassemble et on peut se partager aussi des goûts, on devient plus fort. C'est aussi un symbole pour cette francophonie. Je pense qu'on peut se mettre ensemble et comme ça créer un événement plus important. Sigurisht se organizimi një ngjarje të tillë kushton, mirë po me qenë se jemi partner të shumtë, njëkohësisht edhe shpenzimet janë ndarë në mes nesh. Mirë po, kjo tregon se bashkëpunimi dërgon drejt Je dois dire qu'effectivement, c'est un coût, mais l'Organisation internationale de la francophonie, et la francophonie, c'est une organisation qui est vivante. Et pour notre rayonnement international, nous, francophones, dont le Kosovo, c'est extrêmement important. Sigurisht se kushton, mirë po është me rëndësi të festohet java frankofonisë, duke marrë parasysh faktin se organizata ndërkombëtare e frankofonisë është një organizatë shumë e rëndësishme dhe edhe në Kosovë duhet të festojmë. Lor, sa je e kënaqur ti personalisht, por edhe Aleanca Franceze në përgjithësi, me të rinj të cilët kanë interesim ose jo për të mësuar frëngjishten ose për të inkuadruar në botë francophone. Et l'Alliance française aussi, avec la participation de la jeunesse kosovare aux événements, aux différentes activités, notamment à la participation à la semaine de la francophonie. On est content de voir que la jeunesse du Kosovo s'intéresse au français, à la langue française et aux cultures francophones en général, notamment aux activités culturelles. Të shohim se rinia kosovare është me vërtet e interesuar për ngjarjet kulturore franceze që jipen francofone, që jipen në Kosovë. Et qu'il y a de plus en plus d'intérêt pour toutes ces activités et c'est pour ça aussi qu'on s'adresse à la jeunesse en termes de programmation, en termes d'activités. Ka një interes në rritje, një interesim në rritje për pjesëmarrje në aktivitetet tona të ndryshme. Kjo është arsyeja pse e zgjerojmë çdo ditë më tepër programin ton, ofertën tonë të ngjarjeve kulturore. Ne si Aleancë Franceze. Data 26 do të jetë si përmbyllje e gjithë javës së frankofonisë. Çfarë keni para parë? Le 26, ce sera la clôture de la francophonie. Qu'est-ce que vous avez prévu? C'est le fil. Alors, en fait, cette semaine s'achèvera par du cinéma. Donc, c'est une programmation diversifiée, mais diversifiée à l'image de la diversité de la francophonie. Donc, avec effectivement ce soir de la musique classique d'ouverture. Vendredi, c'est un artiste canadien qui nous a mis en appétit pour nous préparer pour ces événements qui vont être denses. E përmendet faktin e mbylljes, domethënë ditën e mbylljes që do të jetë më 26, do të mbyllet me shfaqjen e disa filmave. Zonja kthehet prapë në natën e sotme në hapjen zyrtare, që do të jetë koncerti i Filharmonisë Kosovës. Përmend pashtu prezencën në Kosovë të një artisti kanadez, francofon, që ka qenë këtu javën e kaluar, të premten e kaluar. Voilà, de la pop avec des artistes suisses. Do të ketë muzikë pop me artistë zviceran, du cabaret avec un groupe français. Cabaret, një spektakël kabareje me një grup francez. Des activités ludiques autour de la langue française pour les enfants et pour les étudiants. Lojra ndryshme zbardhitse rreth gjuhës frenge për fëmijë dhe studentë të gjuhës frenge. Et une conférence, alors qui n'est pas ouverte tout public, une conférence diplomatique sur le climat. Dhe një konferencë diplomatike rreth klimës që nuk është e hapur për publik. Qui sera animée par mon collègue diplomate français Tolan Zekiri, donc sur le climat. Që do të udhëhiqet nga një kolegu imi francez, Taulant Zechiri. Et Tolan a participé à la préparation de la COP21 et cette conférence réunira des francophones, donc diplomates français, mais également diplomates kosovars et diplomates albanais, donc pour échanger sur Diplomati francez, zoti Taulant Zechiri ka marrë pjesë në konferencën rreth klimës që është mbajtur në fund vitit kaluar në Paris. Kjo konferencë do të bashkojë diplomatë të ndryshëm të vendit
por edhe të rajonit, po ashtu do të ketë diplomat shqiptar nga Shqipëria që do të marrin pjesë në Kosovë. E dini sa shumë gjëra kam për t'ju pyetur për secilën mbrëmje veç e veç, për secilin artist veç e veç, por minutat na ikën kështu. J'ai beaucoup de questions à vous poser, mais on n'a pas beaucoup de temps. Je suis très bavard. Flas shumë E di, e pash. Ndërkohë mund të pish Fikri e pa kuj se të është tarë fytyrë. Unë ju falenderoj shumë që ishit në studio, uroj shumë Je vous suksese. remercie beaucoup d'être présent. Merci à vous et merci surtout à Fikriye qui incarne aussi la francophonie. Elle Zonja, parle le falenderoj français shumë. aussi bien que nous et merci beaucoup Fikriye et j'en profite pour un dernier message. J'espère qu'un jour on aura des artistes kosovars qui iront dans ce réseau aussi pour enrichir cette diversité culturelle aux quatre coins në du momentin monde. e fundit të përçoj një mesazh rreth pjesëmarrjes së artistëve kosovar në ngjarje ndryshme në Europë dhe në përbotë. Shpresoj që artistët kosovar do të jenë më prezent në ngjarjet kulturore në përbotë. Shumë e vërtet të shkëmbejmë edhe këto përvojat artistike. Ju falenderoj shumë që ishit në studio. Gjithë të mirat, shumë suksese. Të nderuar televizionistë, kemi qenë në një bisedë për javën e frankofonisë, si tutje me zhvillimet e fundit të sportit. Kemi hyrë tashmë në terminin zyrtar të programit mëngjesit. Bayerni vazhdon me kryesim në Bundesliga derisa Ajaxi e kalon Eindhoveni në ligën holandeze. Merr fund turneu i tenisit në Kaliforni, ndërsa Rosberg e fiton garën e parë Formulës 1. Shohim se çfarë ka përgatitur Tutje Visarduli.